Sigurisht edhe nëse i përmban kësaj që vajdor do të ndërshkohen, tash duhet ta dim qartë. Që sot, që sonte, do shtrohet edhe çështja e këtij asociacionit, sepse Vučići publikisht flet, vazhdimisht thot, vetëm e intereson asociacioni i komunave serbe, si thot ai, asgjë tjetër. Këto tjerat mundet edhe mundet, s'mundet, ai ju i këtyne tjerave. Dhe tashti Por kjo jam është një pritje marrëveshje kujdesit. ndërkombëtare, zoti Vllasi, pavarësisht se nuk u nënshkrua, zoti Gabriel Escobar, zoti Miroslav Lajçak, zoti Josep Borrell dhe të 27 vendet anëtare të Bashkimit Evropian nënvizuan që kjo është marrëveshje ndërkombëtare ligjërisht e obligueshme. Qashtu, kjo është marrëveshje ndërkombëtare. Vučići, edhe pse thotë se kom nënshkru, nuk kom e rëndësi, është një konvent e Gjeneves se cila parashet validitetin e kontratave tila, e marrëveshjeve tila, nënshkrume, pa nënshkrume. Dhe me thonë, tashti është qeshtja e Vučići. Palja këso, ky asociacione, do të bënë, s'ka problem, për mrena sistemit kushtetus, kështu si kanë thonë edhe ndërkombëtarët, sot në Bruxelles, ka shumë pritje për Vučići, mram, tha. Na e kemi, tha, e kemi bo, tha, një propozim statutit për bashkësin, që ai nuk është i thirun, kur ti thët, nuk un po gjo të këshyri me knasi, do të letëzoj, po. Lajçak, që sot a mram, tha, tha, do të ketë, po unë, tha, se kun po tekstin, jem të bo hajgare. Edhe zdi si do të formuat ai asociacion, statuti ne se shton me standarde evropiane, mrena sistemit kushtetus Kosovë dhe për paljen kosovare nuk ka problem në aspekt. Në shohin ata shka do të bojnë me Vučićin.